Rreth 200 jetim të njësisë posrrip u bën pjesë e një iftari në kuadër të muajit madhërueshëm të Ramazanit. Iftari u mundësua nga Fundacioni Mirësia dhe Jetim Vakfi nga Turqia në bashkëpunim me Myftinin Shkodër. Ervil Kuqi, përgjegjës pranë Myftinisë Shkodër, shpreh se ky iftar në këtë muaj të madhërueshëm të Ramazanit për rreth 200 jetim të posrripës është një mesazh për t'u gjendur pranë këtyre shtresave. Një shtrim iftarësh prej simbolikave të Ramazanit, sepse muaji i madhërueshëm i Ramazanit nuk është vetëm muaj i agjërimit, por është edhe muaj i solidarizimit dhe muaj i humanizmit. Cu mai forti për nesh, zgjat dorën për ndihmë, më dobët për nesh. Sikur se çdo vit edhe në Shqipëri ka shumë familje në nevojë dhe qëllimi i organizimit këtij iftari dash somat jeni sa do pak ne të kenë mundësi me aqzu zemrën këtyre jetimave, qoftë edhe me një tobim i cili ka mbrëm vllaznimin, ka mbrëm solidarizimin, ka mbrëm humanizmin dhe pse jo normalisht edhe bashkëpunimin midis shoqatave, midis institucioneve dhe xhamateve dhe njerëzve të thjeshtë. Më njohë edhe falënderim për organizimin e këtij iftari të dyja shoqatave, Fondacioni Mirësia dhe Jetim Vakfi, për këtë organizim të mrekullueshëm. Inshallah do të ketë në vazhdim se do të ketë një seri aktivitete të tjera që ne në ditë vjen do t'i realizojmë inshallah. Korab Kaja, drejtori i Fundacionit Mirësia në Shqipëri, thotë se iftarët për gjatë muajit madhërueshëm të Ramazanit për shtresat nevojë janë një obligim për gjithë ata që kanë mundësi ta bëjnë. Fillimisht urojmë gjithë besimtarët musliman për muajin e madhëshëm të Ramazanit. Sot jemi mbledhur në Shkodër me fëmijët jetim, nënë dhe fëmijët jetim të rrethit të Shkodrës, bashkë me shoqatën tonë partner të Turqisë, Jetim Vakfi, të cilët kanë sponsorizuar këtë aktivitet. Dhe simbolika e Ramazanit shumë e bukur dhe është kur bashkohemi bashkë, kur bashkohen zemrat, kur bashkohen njerëzit dhe nuk ka gjë më të bukur se të jemi bashkë me nënë dhe fëmijët jetim. Janë një shtresë cila janë pjesë e shqetësimit dhe angazhimit të fondacionit ka vite, ka shumë vite që Fondacioni Mirësia kontribon për fëmijët jetim në rrethin e Shkodrës. Dhe e kemi zbukuruar këtë natë Ramazani me këta fëmijë kaq të mrekullueshëm me prindërit e tyre, me nënën e tyre. Inshallah lutim Zotin që të na pranojë lutjet, të pranojë gjithë adhurimet dhe gjithashtu lutim Zotin që edhe shoqatën nga Turqia e Jetim Vakfi inshallah i falenderojmë për gjithë kontributin e tyre që ka qenë vazhdueshëm në Shqipëri. Edhe në ditët e ardhshme gjatë këtyre ditëve të Ramazanit, Myftinia Shkodër dhe organizata të ndryshme do të vijojnë të jenë në ndihmë të familjeve të varfra, të cilat vitet e fundit kanë ardhur duke ushtuar.